Çdo ditë një vajzë takohet me një djalë. 90% e vajzave që takohen me këta djem në takimin e parë zhduken. Kontribuo dhe ti. Qëndroj pranë vajzave për të gjetur një djalë normal. Telefono tani në numrin ton të telefonit 000000. Një djalë normal është shumë pranë jush me kontributin tuaj. Zemra dola me atë tipin. Me kë? Me njërin nga ata, Viola, me njërin nga ata, me atë që kishte makinën më të bukur. Erdhi më mori te shtëpia. O zoti madh, ç'është ky façë mi, Viola? Më shkoi jeta me Fiat dysh. Zbrita poshtë, makina super yll. Më çoi me fshat kështu si antik. Shumë i bukur ai fshat, hym aty brenda. Më afroi kariga, i dukesh te ora mi zemra, na ora kaq kaq si plak banjo, kaq e madhe. Ula, ul këtu afër me, kamon e vuni te. Nga kariga tjetër, o hap, bobi, abe dhe krat, kështu. Mushi aty me krudo. E unë si ha krudo të vjolla tjeti shumë mirë. Ha një karkalec e hik në banjo, motra jote. I karkalec e hik në banjo, i karkalec e hik në banjo. Në pas i pim gjithë verën që e piu vedha i. Kur më qënë shpitha, shpirti tha, sa erë ta në karkaleca, tha numërin tim telefonit dhe ditha, mos e vrit menja. Si da bësh? Të ha me i karkalec, sa erë të bëhet. Më ftoj për të dalë. Kur të ftoj për të dalë? A i pra që flisë janë Instagram. Do dalë sot në darke, do vishë sot në darke, do hash sot në darke, do... Sot në darke do t'i bësh gjithë? Po. Më bane vrejmë më mishë. Po si në dalë shme ato do t'i s'ke as cica? Ku do shkosh për darke pa cica ti? Po pra, po si t'ja bëj tani? Ke qorape? Kam, po. Vetëm qorape leshi që më ka bërë nëna. Po që të duen qorape të leshit, një qorape leshit, apo të kapi aty, thot do të me pas nga gjokësi me leshke, apo të laqe, qorape, qorape në ironi, do t'i fusësh brënda. Po mi pra, për vetën ti me që të bëj? Ku ka parukeri që të merë përsi për ty mi Viola, po aji kur të shofit do t'i bi pishman që ka lindu i buda laqe. E kam lërë në të darkës. Po si të thush aty në qëpisti? Po pra më ndimo ti si t'ju them. Tu i do operoj rozi veshkëm. Po tani problemi që unë nuk jam depiluar. Qatë depilume mi, qatë depilume, që natën e parë doja japësht i ati, po ja dhe ati natën e parë, natën e dytë kalona i zemra. Do depilohet kjo, s'kam brisk, thuj, ose thuj, jam i qik me koll. Ha, jo, unë ka bëjt like, dhe unë like nga bë. Ha? I se konë se është të marë. Alo, që bënë? Të duhet e mi sekundë se përmerë pak mami. Alo, më mori mi. Do dalim sot zemra, tha sot në darke, në ratet. E për ku e një unë, se kam panu njerë vetëm fotografi. Ha, ikik. Alo, në regullë për në ratet. Ku je? A, këtu poshtë, ja, erda. Ku është me? Ma që është kjo nuk është kjo që kam shkrujto në Instagram. Që është kjo sorat kësho me? Yes? No, I don't speak Albania. No. Keni nga tru numër, quni, keni nga tru numër. Më mashtë keqen sorat. Nuk dalë më mato, mëse zgjatë fare. Po i për mëse ma shpifi fare. Ma shpifi. E pite verën. Mirë që sangri gotën. U, zoti ma, si kam detu, futa me i sikletë madhë. S'kisha qatë boja, i qesha njerëzve nga zori. Lesh mu afru jërë, mu afru. U, i vite goja erë, mi zemra, i vite goja erë. Qa po hanim, i pëpinim. Imagino të hanim neve, se kur ishim poshturës. Moj po të them, të merë. I dhashum qakizet dhe mu këthy që të ngëllik, tha. Nuk hanga këto, tha zemra, në i që tjetër, ke? Okay? U, të dhoja, o, po ty të vjen goja era hale, më, qa, qumë qa kizi tjetër do ti.